qesim flak atë telat. Qesim flak natën. Fëmia, shpesh bile fëmia e vogël e kapën lujin me këta, vetë. Përshëndetje Burem, po të shkruaj me shpresën që ky raportim të ti do ndryshoj diçka në fushë Kosovë, u glar rruga Skënder Favolli, jemi katër shtëpia në një logje, kanë filluar mu ndërtu ndërtesa, mu hap kanë lejzime e me bandera që janë të rreziku jetën tonë, nuk po merret askush. I kem telefonu kecë, nuk na i kanë hap telefonin, kem shku fizikisht me raportu, kanë thonë bëni zgjidhje se s'kemi bager. Para një ave kanë orë mi hap vrimat edhe i kanë lonë që ashtë, prap nuk është në regull, let jetë anonim. Ua, wow, fotë që i pas ka quko kanë nashta rosti majeron që e pas në apone. Hajde gjejna që të rrugë në fushë Kosovë. E gjatë të më vanin, hej! Qëra mëre qëfar gjendje, koka plus koka knej, o borit, waaa! Wow! E mira këto koka që nëse të prishët anë i sanë teli, mund është me hypë vetë, me ndreq. Kuptohet hajgare kjo, ironi, që uuu, qëri telat. Qëre, do me thonë po prekin, në rrëthojën e shpis, knej, qëre, që ta tela për ndryshe kanë rrymë njerës. Këshërëni, të shpia tjetër, në gjithë do me thonë, në barë. Do me thonë banorët që jetojnë mrapa këtoj shpije, në thanë që e kanë shumë shtirë me kalu natën këtë shpesherë, nuk e kalojnë shkojnë të fqenjtë ose të familjarë tjerë, për shkak të telave, frikës, ndaj rrymës edhe telave cilët janë të ekspozum komplet në përëborën, murën e shtëpis, edhe krejtë si përfaqen, do me thonë, më rapa shpis, gjithë ka është e përcjellën me këta tela, absolutisht e të mërshme. Po. Atëherë, që këtë tel, ka rrëma, po? Po, po, pa që tel që ka rrëmë kë. Sa është sfidu se dritën me jetu qështë po, me tela? Po si do se kjo është, do më thonë, kjo është që jemë shteta, si që a kemë kështu se që 3 mujë ditë kemi bo apel. Që 3 mujë, edhe që kanë thonë? Po, edhe kanë thonë vina, hajë që pishërtojnë a mundësi që është me bo. Ata a janë konë me po gjendje? Po e në artu kjo familja e bile shpesh nuk flanë të se që isim flak atë telat. Që isim flak natën, a? A pishatë që është pështetë? Po. Edhe kur të frynë shumë, ku me ditë atë që është rokën telat se s'jam në këtë... Po, në këtë lami, po e vreni të qitë. Po, gjigja e flok. Po, fëmija, shpesh bile fëmija e vogël e kapën lujin me këta, vetën. A po, a? Po. Ua, wow. A keni bo ankes? Po, ku mbojnë, ke po ato, ke po ankesë në të... E, ki i kërkesën, po. A? Që kjo është ankesa po, që e ke bo, a? Ku mbojnë, po, që për ndrimin e shtyllës. Referencë. Po. Edhe kemi... Për gjigja këthejët deri me... Nuk pe kuptaj qëta është në nëshkrim, datë nuk është, sigurisht. Riparim shtyllë. Po, riparim shtyllë. Okej, okay, edhe nuk kanë qenë, a? Jo, nuk kanë qenë, kanë po, qyshe, ta kom shkru ato, po. Nuk kena bagerë për momentin. Okej, okay, njerëz, nasaj njësëm e-mailin e parashtrum krejt ankesën me krejt detajet e numrin e shtëpis, lagjës, edhe ankesat, plus janisa edhe dy video, edhe këtë dokumentin e dokumentin ankus që e ka bo pala para disa ditësh në KEDS, kështu që tash po presim për gjigje,